us speak to give you full fear, for fear is in your story, as with me, as concurrenza di Armando Subasi, ca me candidatët e Aleantës për Shqiprinë Europiane në Vlorë dhe në Berat se kush do të fitoj më shumë në 21 qëtëtor. Edhe unë jam sot të tërpje për të mështetur, kujtërin, kandidatin sot, Armando Subasi, për detyre e kërë bashkjaku të bashkisëve të malë të tjeri. Unë jam gënarë që kam bashkunuar në Armando gjithë të ko, si sekretari Komisionit të Ligjeve, ku a i ka bërë një punë të shkëllqyre në mështetje të shumë reformave të rëndësishme, ku njën prekyre dhe me rëndësishmja që hynë në fuqi vërtet në 21 qëtëtor me votën e mbi 1 milion shqiptarëve është reforma administrative territoriale. Reforma administrative territoriale është krye reforma e cila do të çojë të gjitha energjitë e vendit tonë në drejtimin e durr. Në drejtimin e durr për të ofruar më shumë shërbime dhe më cilësore të standarde europiane ndaj qytetarëve të tjerit dhe gjithë Shqipërisë, por njëkohësisht për të bashkuar energjitë e qeverisë me të bashkisë dhe të qipërmarjes për të hapur sa më shumë vend dhe treja pune. Na ju besoj se në 22 qëtëror ju do të keni një kërë bashkjak model në shëmbullor të hapë për të menaxhuar të bashkit të redhe të madhe të tjeri e cila të bashku me resurse që ishtojnë bashkit eksistuse duke patur konsiderat potencialet e arzakonshme të bujqin, të industrin, por edhe brektetit e mrekulluese do të bëjt mundur që të të kompirin mundësit, potencialet, resurse, bashkia madhe tjerë, të bëjt mundësit, për një të arme shumësit, të gjithë të arme tjerë, e një të tamë, të prive dhe prejave, të prive tuaj. Duati kolegëror, juve dhe të gjithë të pajtëpërëtit, të aljansës për Shqiprinë Europiane, anë e bandotit, për një mëndatë modit, për një mëndatë kulturuar, për një mëndatë e tila, të tretohet qytetarëve e promovime dhe alternativa konkrete. Dhe të përserëm, interesajt dhe promotorit njëzje dhe ofrojt mundësit për tira për familjet e tjerit për tira vete me në qëtëtim. Dhe të përserëm, e gjithë këtu e vetë një atjarë që ka të pinë dhe që nuk ka nevoj të puhet për kuptohër të tjarë apitore. Na e në unë o e një duke urua një kuptohër të përë dhe tjarë të akosme e tjarë të mi për mes një pjesmarje të gjërë dhe tja të akosme do bëjtë tine për gjithë i të darve të tjerit për ma
fare spiego. La possibile senza dei difensori. Giotto prende. Quindi, che si costituiva la pittura. Forse tre. Dopo, Armando Subaci, anzi da Benito Su, Armando, le procedure, forse tre, non le procedure, ecco qui se è di ciò che è successo ieri.